të duam shumë edhe në Shqipëri, edhe pse nuk të kuptojmë shpesh herë yll. O, faleminderit. Unë dja të flas edhe si flasin e Shqipëri në aton kufinit, por dja të flas edhe si kosovarët. Me origjinë jam nga Shqipëria. Jam nga një fshat që thirret Shebe. Shebja gjendet në Mërditor. Po të parë, ata të lashtit kanë ardhur shumë herët në Kosovë dhe mendoj se janë bërë kosovarë. Kështu që ju përshëndes shumë, ju dua shumë, edhe pse Shqipëri nuk e kam shumë për gjanë, nuk e di pse. Nuk di as vetë pse, po nuk ka që shumë zemra ma therë me orë me kalu pushime me nejnë Shqipëri, por pa tjetër si klient edhe njerës si dua dhe i dashuroj. Por Shqipëris garanti duhet kohë dhe pak si Kosovës, mu stabilizu, mu rregullu, edhe atër besoj se kam pëlqy shumë. O ka qësh po njerëz që blerët e ka marrë venin e parë për botoks. Për blerën s'po di një fa gjëra, po drejt me të kallëzu, unë nuk kam nevojë bashkë heq me bo botoks, kum bo botoks kërëm ka njëri e budal, po edhe ta shkoj da i herë, ka ko që s'kom shku, veç sa me mprek me gjilpon, po nuk ko që kam nevojë, as një rrugë se kam. Qyza ati kom qitë se jam pak i lodhon, po drejt me të kallëzu s'kom rruga. Kështu që e kom nonën 80 vjetë, e ka tyën se mi pas 40. Kështu që pa vizje si e botoks nuk kom bo. Kom bo të sa ndërhyrje, ta që kom bo hundën, kom bo pak buzen, se mos vetë ju më konë, nga borë mirë ta qaj i të corat në Kalamëq. Kështu që ato i kom bo veç ka pak, po botoks nuk bëj, se jom gjendjet mirë. Jo, besa fatën varë që shodoj se blerët top doket, shumë mirë doket. Blerë ka vjetë pak ma shumë si unë edhe doket ma mirë si unë. Kështu që blerë veç vazhdo lej që a thujnë publiku.